Komisioni Rregullator i KQZ-s nuk ka arritur të miratojë fletën përfundimtare të votimit. Në mbledhjen e zhvilluar, anëtarët nuk kanë rënë dakord për asnjërin nga tre variantet e fletës së votimit të propozuara. Tre variantet u prezantuan nga Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi, por palët u ndan për kompetencat, si dhe faktin që prisnin të diskutonin mbi një variant vetëm, që më pas ta kalonin ose ta rrëzonin. Partia Demokratike përmes përfaqësuesit ligjor Ivi Kaso kërkoi që në fletën e votimit të jenë të gjithë emrat e kandidatëve, ndërsa këtij propozimi është bashkuar edhe Partia Socialiste, pas presionit të vetëve, duke u tërhequr nga varianti i numrave. Ndërkaq në tre variantet e propozuara nga kryekomisioneri Celibashi, dy prej fletëve të votimit janë me emra kandidatësh dhe një me numra. Nga ana tjetër, përfaqësuesi ligjor i Partisë Socialiste në KQZ, Eridian Saliani, kërkoi që për fletën e votimit të mos vendos komisioni rregullator, pasi kjo është kompetencë e kryekomisionerit të KQZ-s. Por qëndrimi Salianit është kundërshtuar nga antarja rregullatorit Helga Vukaj, që tha se është ky komision që vendos për fletën e votimit dhe jo kryekomisioneri. Pas këtyre diskutimeve, kryekomisioneri Ilirian Celibashi tërhoqi aktin e propozuar për fletët e votimit, duke pohuar se akti i ri do të diskutohet të mërkurën në mbledhjen e radhës. Më bëj fare çështjes së kompetencës, në fakt, sepse këtë e kam shprehur çështjen e kompetencës, por duke qenë se akti që unë kam propozuar për të shqiptuar nga anë e regulatorit, nuk është i finalizuar në pikpamje dhe të asaj se si të pak në versin e komisionerit do tjetë përmbajtje fletës votimit,